Ďakujem. Počnete detva, mňa mali, mňa artistami večanga da dova i cili e mer mene multitud ndryshme da arteve, si qen dizajni grafik, animatikën, muzikën, dhe kriptografi. Si një multimedialist që rrjetet sociale i kanë rrjet të punës së përditshme, mund të mendoni që keqpërdorimi i tyre është i pamundshëm për mua, por përkundrazi, kutimet janë të panumër, të ofë në falni. Gjithësësit të ka shumë jasë si e kalu një ditë një rrjetet sociale. Atër fillimisht kur zgjohen në mëngjes, shoh mesazhet që më kanë ardhur gjatë natës, nga që kam sa shok të cilët janë luftuar në anë. Dhe pastaj pasi merrem me mesazhet, do shoh faqet, ca faqe në Instagram që janë në rreth muzikës. Do shoh se çfarë muzika ka janë publikuar gjatë natës, çfarë muzika të reja ka, dhe do të dëgjoj ato për një kohë. Dhe prej aty, dhe të jetu përposisht, deri sa të kthehem punës. Si PR director i Unionit të Nxënësve të Shkollave të Mesme, fillimisht hi të kontrollojmë mesazhet që kanë ardhur gjatë ditët e fundit. Pasi të kryej punë me mesazhet, do të merrem me orarin e postimeve të radhës të Unionit. Fillimisht do gjithë materialit që do të postohen do bëndohen në scheduled post. Të njëjtat postime pastaj do bëhen scheduled edhe në Instagram duke përdorur platformën Late. Në ndërkohë në qoftë puna nuk është shumë intensive, do përdor Spotify dhe tek pjesa Friend Activity, e cila është një lloj rrjeti social i Spotify, do lëshoj pak këngë që të mundem gjatë punës të relaksohem. Në kohë të lirë, kryej përmbajtje për Instagram accountin tim i quajtur Amar Hyde, ku postoj banera me proporcion 3:1, ku 3 postime kryojnë një baner. Në të fund të ditës, shfrytëzoj pak kohë duke shpletuar Facebookun, Instagramin, Twitterin edhe Reddit. Një shprehi të mirë që kam marrë gjatë gjithë viteve që kam shfrytëzuar social media, është se jo gjithë lajmet që paraqiten në social media janë të vërteta. Dhe vetëm një Google search i thjesht mund të na verifikoj lajmin dhe të na dalloj fake news nga lajmet e vërtetë.